Vet i dyti ngjiti këtë rrug për në bjeshkët e gjocajt, prej nga nuk u këthuje i gjallë. Betim nga caferi nga Joniku, vdic kur të mërkurën, erdhe me traktor për të marrë dru për ngroje për nevoja personale, pasi shteti lejoj prerjen nga fillim java. Ka shku me një kushëri, ka ora 2, ka marrë dru fata, mirë po rrugët e një nuk ka qenë aqe mirë dhe aty o rrkullis traktori dhe aty e ka gjithë edhe vdekin. Sikur 30 vjeçari tash, në aksident tragjik ishte vdekur edhe babai i tij në 1993. Kur ka ndodhur aksidenti ajror në Nohër, i ka dek në aeroplan, ka vje 5 vite me 200 shqiptar. Vitet e 90-ta. Edhe ai kalon një tim këta, ky tash i la jetim këto. Humbja e djalit hasret që deri si vjet ishte arsimtar i gjuhës angleze është e pakompensueshme. Këto vitet e mia, një ndër lajmet më të dhimbshme, o shikoj lajmë kërë më kanë të regu se o dhe ka i djali. Punëtori mirë, djali urt, i sjellshëm. Indiri, mandatin e kaluar ishte dhe asamblejst i AK-s në vend lindje. Ka qenë djali shumë bashkëpunus, kuadër shumë i mirë dhe e ka do shumë do të të vendin, e ka do shumë Unikun, nuk e ka pas asjerë ëndër që të largohet nga Uniku. E pamja për betimin që o varros të ejnë pas dite, e që lanë nënën dhe gruan me dytë jam do tjetë 3 ditë, tek Gjiravica në Unik.